Sa Shqipe ka në respekt për vlezni bërë, i rujtë zotin e nga po gjithë, se ju kemi lanë pak mrapa, ty i përkushtu vëmenin disave që së mëjtojnë, asë sen, ju një ta që mëjtojnë i vëmenin tonë, dashnin tonë, si që na jipë një gjithë ditë, i rujtë zotin gjithë dhe fajnë dhejtë për respektin, zotin i rujtë, me një të tërë shimi në rekin hazën. Shqie mi mishë, i dua.